65 qytetarë kanë thyer rregullin e ndalim qarkullimit dhe janë gjobitur me 650.000 lekë. Gjoba ka patur edhe ndaj subjekteve tregtare dhe personave që kanë thyer vet karantinimin. Detajet do t'i sill tani gazetari Yneni Ferati në një komunikim të drejtë për drejt me të dhe ndodhet konkretisht në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Eni, të përshëndes sërish, jemi së bashku në këto komunikim të drejt për drejt, por tashmë kur rrugët e qytetit të Tiranës janë të boshatisura për shkak edhe të urdrit të ndalim qarkullimit që ka nisur që prej orës 13 të ditës së sotme. Po, Bruna, pas orës 13, Tirana kthehe, do të thoja, në një qytet gati fantazm, për shkak se edhe qarkullimi i automjeteve ulet ndjeshëm, ndërkohë që edhe numri i këmbësorëve që qarkullojnë është pothuajse zero, për shkak të masave shtrënguese që futen në fuqi pas orës 13, të cilat janë të parashikuara në aktin normativ. Por përveç 65 këmbësorëve që janë ndëshkuar me gjob gjatë 24 orëve të fundit, janë konstatuar gjithashtu edhe 73 drejtues automjetesh, të cilët kanë qenë në lëvizje pa një autorizim për katës dhe për këtë atyre është bllokuar patenta së bashku me automjetin. Ndërkohë dhe 9 subjekte tregtare, të cilët kanë vijuar aktivitetin në kundërshtim me aktin normativ duke mbajtur hapur pas orës 13, janë gjobitur në vlerën prej 100.000 lekësh. Pas orës 13 gjithashtu në rrugë të kryeqytetit, por jo vetëm, vihet re edhe prania e forcave të armatosura, të cilët patrullojnë me mjetet e tyre të rënda, ndërkohë që edhe efektivet e policisë bashkiake janë prezent me patrullim dhe ndryshe nga ditët e kaluara, sot më ka bërë përshtypje se në fonit e tyre nuk kishte vetëm thirrje që qytetarët të qëndrojnë në banesa, por kishte në disa prej automjeteve të policisë bashkiake kishte edhe në sfond, në fonin e tyre ishte himni kombëtar i Shqipërisë. Eni, tashmë ne jemi, le të themi, kemi hyrë në javën e dytë të karantinimit, por megjithatë, megjithse kemi parë një ndërgjegjësim të qytetarëve, sërish gjobat nuk kanë munguar, qoftë për kalimtarët, qoftë edhe për drejtuesit e automjeteve. Megjithatë, ti ke raportuar thuajse çdo ditë, si është trendi i ndëshkimeve? Për rritës së vërtetës, Bruna, si pas burimeve zyrtare nga policia, por edhe në bazë të statistikave, ditët e fundit, numri i qytetarëve të cilët janë dëshkuar ka ardhur në rënje, kjo edhe për shkak të gjobave që janë parashikuar në aktin normativ, por edhe të sensibilizimit në masë të qytetarëve. Ashtu si që kemi parë edhe në ambjentet e tjera, ku gjatë paradizës lejohet qarkullimi, si që janë supermarketet, apo edhe farmacit, ka patur një sensibilizim të qytetarëve duke mbajtur edhe radhën dhe distancën e nevojshme për të parandaluar në këtë lloj mënyre dhe për hapjen e COVID-19. Qytetarët në fakt janë bindur, por ka patur dhe nga ata pensionistë të cilët madje dhe janë gjobitur pasi janë konstatuar në lëvizje jashtë orareve që parashikohet. Dhe policia e shtetit pothuajse në çdo njoftim bën apel që kjo kategori të mos lëviz për asnjë lloj arsye dhe sigurisht edhe autoritetet kanë bërë thirrje që të furnizohen pra pensionistët ose me ushqime ose me medikamente mjekësore nga të afërmit e tyre pasi siç dihet kjo është edhe kategoria më e rrezikuar për të prekur nga COVID-19.